Edhe leprin ditë për ditëve i pi tok, të ju fol kafshë tjera për arushën, arushën bre. O vetë sa të nxo, o ko me hongër bre, krejt, krejt ko me hongër. E prej arusha. Qa ki më bo ti? Shoh hamut ka herë. E, që kishe A, qa ki më bo ti? A, ku që hamut ka herë. Ka pas shumë këto kafshët e pyjit. Kallxoja Atina, si ta zële. Ka pas shumë këto kafshët e pyjit. Të ngoj që barcolet të arusha. Dhe janë Jo, kallxo. unë jam arusha e lepri. Cili janë? A lepri de? Ah, okej, anë të ti lepri, ngoj mirë. Hajtë po nejtë për mu? Pa. Qa hanë ty? Kom thonë edhe një, po këta s'ma kanë kuptu. Kurën. Hajde thuj. Martuhet, familja një djalë vjen me martu djalin e vet, ai djali vet s'ka pas marrëdhënie seksuale kur. Edhe nuk din kur gjë rreth asaj pjese. Hiç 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 hiç, këtë dut. Edhe tash ti, këta familja e burrit i thonë nusës që qysh kështu qështu muhabeti për të, nuk din. Po. Ku shkoni me flajt, kallzoj pak nëse. Okej, shkoj me flajt. Tash e burrit të si stub, si bander. Ja bën e gruaja kështu kështu thot. Burri thot po na që është kjo që ti batanije, i qebe që thonë, po. që ti qebe. Kjo prapë thot, haj, jo, po që ka. Tani apet pak ma vonë burr, ha, po kam ftohtë vrapet po nardh, kjo apua, qohet që të hedhi qebe. Dikur i plas barku kësaj grus. S'mundet mami thonë, ja bën, o, ti zotni, unë e kam një biri, thot, po që ti ko ka të qitë ftohtit. Apet ka hala ma. Unë e di një tjetër kështu, po s'e them dot. A që a do në di shumë që si që s'mu mi thonë. Jo, dy një pak a shumë identike, po s'e them dot. Ah, Tani thuj e ti. Mos tani. Edhe unë e di një kështu, po në anën e... Ndryshme. Po. Burri ti ka një ftohtë. Ka i ftohtit burri. E, aj, atë. Jo. Nuk thash një afërs, domethënë krejt, po afërsisht domethënë ka të Po me ftohtë diçka. Që shulin katër bjondina një karrige, e din? A? Po ulet me përkom. Qa budallë, e ka një gjë prapë. A e dini shumë i bjondina peshtu? Ja si kujtë të plas. E bukur nga. E bukur nga. Bimbo, rregullo mikrofonin. Edhe zogën, a e dini shumë i Gjupi kati pest. Furët me Chuck Norrisin, a e dini në një? Çak çak Po, Chuck Norrisi kur u bën nervoz, Chuck Norrisi kur u bën nervoz e ka gjujë shtëpinë për dritarës. Si? Roger, Roger, Ja më burr. Si. Që e furët me Chuck Norrisin janë, shmo thonë, gjithë sen i del në kundërshtim me Chuck Norrisin. Që të më se më thonë shembull, a dini se nuk e ka Chuck Norris rryma Chuck Norrisin, po Chuck Norrisi rrymën. E është e kundërt, E kundërt, a gjithmonë. E agregati, e dini çfarë është? Po. E, a di edhe Chuck Norrisi? Nuk e kap kështu kabllën me dhes, po e lën kabllën poshtë e çon agregati. Po ka si ai tip, ai tipi Khaby Lame, a e dini? Po. Hajde, sa. That easy. Shokuna e What are those? Ma, Që i bën do TikTok. Jo. Qysh me prej buka dhe në këtë sene absurde. Kur zgjidhet pjesë lidhje pra. Adapterin. Jo, gimo, gimo. Me një letër me Kur zgjidhet Kristi lidhje pra. Na kështu. Më kanë zgjedhur mua. Përcaktoj kohën tuaj. E ke gjuhë të të Kristian? Ti do shkosh atje ku të them unë sa herë të them unë. Ti do të më bindesh vetëm mua. Dëgjove. Do të Kristi të merret, disa i të Kopje, ja. Shumë ka cipën një. Edhe ti mos mendo që unë e kam seriozisht me ty. Seriozisht e kam vetëm kur dua unë. Jo kur do ti. Kam di me, din me imitu tjetër, që Jo, kanë duar. jo, nuk dua të ulem se të shumë. Mali A e ke mendu në një pjesë në aktrimit, o Mateo? Si? A ke mendu në një pjesë në aktrimit? Për imitu s'kishin kanë jona. Po dia se ta Po me mu afru që e kap. Hajt, hajt, Malin. Që e kap. Bravo, nice. E, Mali. Po dhe hajt. Mali doja të thoja, po e mësoja atë, unë, Juelën. Se Juela e kishte atje. Okay. Tash unë Juelës tash do të jesh tash me malin sa ma energjike. Po nuk o fer be njeri, nuk o fer. Po të në mojë qëndrem be njeri. Po, tamam. Po, tamam. Tamam na tu tu prit. Tu prit ty. Tash, krejt po presim qëndrimin, qëndrimi erdhi. Sa ki me bo Gimbo? A?